من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال تعالى في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم وقال صلى الله عليه وسلم من راى منكم منكرا فليغير بيده فان لم يستطع فبلسانه فان لم يستطع فبقلبه وذلك اضعف الايمان صدق رسول الله فيما قال تندرور بلازر جماعتي Në janë që në emër të kryesisë bashkësisë islame të Kosovës, të gjithë juve që jeni prezent këtu, mirë për dhe në përmjet kësaj gjamije dhe në përmjet këti vendit të shejt e kësaj ligjarate që sot bëhat në gjamin Bajrakli, ju përshëndes juve pra dhe të gjithë besimtarët anë e këndë Kosovës e me gjerë, vëllezërit e motrat tonë të cilët jetojnë në Mërgat dhe që uroj pavarësinë e vendit tonë, duke lutur Allahu xhallahu që të na mësoj neve që të realizojmë të gjitha dëshirat, vullnetin tonë që kemi patur dhe kemi dhe për një të ardhme sa më të mirë të vendit tonë. I madhi Allah xhallahu në Kur'anin famlart po thotë, لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم Pana bën me dije neve të ndëruar vëllezër se njeriu i madh i Zot e ka krijuar krijesën më të përsosur, e ka krijuar në formën më të përsosur dhe e ka veçuar prej të gjitha gjallësave të tjera, nga se njeriu i dhuroi veçori e cilësi që nuk ju dhuroj gjallësave të tjera, andaj me plëtë të drejt njeri ju di takon edhe përgjegjësia, edhe më këmësia, pra mbisi për faqen e tokës, sepse është një krijes e cila pranon urdhrat e të madhët sot, pra është një krijes që pranon edhe ndalesat prej rrugëve të këqije e të liga. Daj ne e falenderojmë Allahun xhallahu që dhe neve nga ka bërë pjestar pra të këti loj krijese dhe neve jemi te për të gëzuar nga se kemi gjithë vetën në ymetin e Muhammed Mustafas, ymetin më të mirë që i madhi Zotë në njëherë në zorin bizi për faqen dhe tokës. Ndëruar vëllezër xhamati, e shohim se qëllimi final i ardhjes së njeriu në këtë jetë është ta njohë krijuesin suprem. Ta njohë Allahun krijues, ta besoj atë dhe urdhrat e tij që kanë ardhur nëpërmjet të dërguarve të Allahut, nëpërmjet Muhammed Mustafa që është përmbledhës i të gjitha shpalljeve që kanë ardhur pejgamberët të tjerë, nga se Muhammed Mustafa është pejgamberi i fundit. Pra të gjithë urdhra që vinë me Kur'anin famlart që porositë të madhit Zot, duke filluar nga Ademi a.s. e deri te Muhamedi a.s. pejgamberi i fundit, pra këto rregulla porositë të vlejnë deri në kataklizmën përfundimtare, andaj jemi të urdhëruar që ne të punojmë sipas këtyre porosive dhe porosive të Muhammed Mustafas, pejgamberit ton të fundit, krijesës më të dashur të Allahu xhallahu, ku jemi edhe në prag të ditëlindjes pra të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Andaj të ndëruar vëllezër, kemi për obligim që japim tërë mundin që kemi ne nga vetja jonë që të mundohemi të organizojmë jetën tonë edhe si individ, edhe si familje, edhe si shoqëri, bazuar në konditat e forta, në porositë e forta, në themelet e forta, në fundamentet e forta të Kur'anit famlar dhe të porosive të Muhammed Mustafas. Ndaj, Islami prej neve asnjëherë
nuk ka kërkuar dhe nuk kërkon që ne të rrim duar kryq e të presim që na zbres diçka nga qielli gati apo të na vijë nga toka dhe ne të vetëm të rrim, të pushojmë, të bëhemi parazit dhe të mos japim atë që i madhi Zot ka kërkuar prej neve, ajo që ne të punojmë, të angazhohemi për një mirëqenje të përgjithshme të gjithëve të cilët jetojnë mbisi përfaqen e tokës. Duke patur respekt të ndërsjellë mes vete, si besimtar të dinit islam, mirë për dhe respekt edhe me besimet të tjera, por respekt edhe ndaj gjallesave të tjera, elema të llojit njerëzor. Ndaj kjo është pra islami që na ka mësuar dhe na mëson kështu, prej Ademit alaihis salam e deri në kataklizmën përfundimtare, do të jenë këto porosi. Nderuar vëllezër, edhe vendi ynë ka kaluar në për etapa të shumta, në për etapa të vërtet kemi patur pra gjendje natyrave të ndryshme, ku shumë prej vëllezërve e motrave tona, janë ata të cilët kanë përjetuar edhe më të këqija, nga se tek ne, pra ka patur vazhdimësi prej tërheqjes së forcave osmane nga Kosova, prej vitit 1912 e këndej afër një shekulli, pra në vazhdimësi kemi qenë të torturuar, të maltretuar, të vrarë, të përbuzur, kemi qenë të burgosur, të vrarë, të masakruar, pra në vazhdimësi nga soldateska serbe, në vazhdimësi kemi qenë të tillë, pra nga se kanë qenë dhe kanë okupuar vendin tonë dhe tek ne në vazhdimësi ka qenë ndjenja të çlirohemi dhe të jetojmë të lirë, andaj në vazhdimësi pra kemi dhe një kontribut edhe ne. Ndaj e lusim Allahun Xhelleshanu në që stërgjyshe tanë, babalare tanë, të ishpërblejme të mirat e ti për mundin e dhenë, në këtë rrugë ka është të gjata me plët sakrifica, e me plët mundime, e me plët vojtje. E sigurisht i madhi Allah Xhelleshanu do t'i shpërblej këta për mundin e dhenë, sepse e gjithë kjo pothuajse është bërë nga se ne kemi qenë të besimin islam dhe i përkasim besimin islam. Mirë po janë, është i madhi Zot Xhelleshanu mu, dhe pas kësaj sakrifice të gjatë, të gjatë, që të ndrojnë mendjen edhe tek fqinje tante një pjesë e tyre, edhe të bashkimi Evropian, edhe tek Amerikanët, edhe tek opinioni për gjithë shëmbëtëror shtetet të shumë të të botës dhe ata të gjende në kram tonë në momenti kur mendoj se ne të shparosemi, kur anija për plot me njerës dhe ma nga Kosova kishte mbet në gjymëse me vetit, ajo pritej të fundosi, kur kishte hup edhe Kosova në orientimin, kur më të vërtet askush nuk dinte të se qëfar është duke përë, kur pritej që ta marrin në fale dhe ta valvitin herë në mjetë e herë në bregu tjetër, atëherë po zgjatë të kore e ndihmes e fuqive të mëlla, të cilat i dole në ndihmë këti populli pranë vitin 99, e dini se fakti NATO intervonoj në Kosovë dhe i ndihmoj me të madhe ushtrisë të shqiptare të Kosovës që pra të largohen nga Kosova forcët okupuese dhe në Kosovë të vinë forcat të tjera pra të kejpore të unë mikut dhe në bashkëpunim edhe me qeverin tonë dalë nga dalë të vendosën themelit e shtetit dashur të Kosovës dhe ja e familia për Allahu Xhelleshanu prendime që nga kanë danë vijetarë më dhe që përna jabë në vazhdimësi, sot pra jemi këtu ku jemi dhe sot ne jemi më krenarë se dje, ne se do t'jemi më krenarë se sot, mirë pas njerë më guzojmë që vërtet harrojmë mundin të harrojmë sakrificën, të harrojmë tërë atë që kam përjetuar të parë tanë për këtë të ardhme që sot ashtë i madhë sot, e ne po e shijojmë e shumë të parë tanë kanë shkuar me këtë dëshirë që ta shohin edhe tanë do njëherë të dritë, ta shohin këtë ditë të lirisë. Lazën të ndëruar, e dim që të gjithë se kjo ditë nuk është arritur letë. Andaj Allahu Xhelleshanu jo rastësisht në Kur'anin famlar në thotë. Inna Allahe
يغيروا ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. سالله جل شانه نوك ندرشان جندية تني فوقولي درسا آي تموس ياب كنتريبوتي نبت درسا آي تموس بربيجت درسا آي برا تموس مندوهر جند ندرشوي جندية نتلسين جندية. Muam kujtohet të me vim prizrem prej vitit 74-5. Unë e majnë men mirë këtë gjami, kur 2 anë ka qenë me ta quaj kushtimisht me dhe të rrasa me vërdok, 2 anë dhe jashtë mërë fjalla për plët. E majnë men se si kanë qenë gjami këtu edhe në anëkën Kosovës, mirë po deshti i madhi sëtë dhe ja, ndryshoj gjendja për të mirë, qka do të dhëtë që si kur kishim qëndruar duar kryqë, ende do të kishim kështu gjamit tona, ende do të kishim gjendje që kemi patë, ende do të kishim gjamit qëndruar në depo, në magazina, në vende ku parkoshin zjarë fikse që ka qenë rasti në Prishtinë, e shumë gjanat të tjera. Por ja, sot dhe alhamdulillah për Allahu Xhelaluhu, me sakrificën tuaj, me dëshirën që të ndryshoni në vetën tuaj dhe të ndryshoni qendrën në Kosovën tonë, sot jemi shumë më mirë se dje dhe insha Allah Teala do të bëhet edhe më mirë nesër. Njohët nga segmenti fetar islam, mirë po nga të gjitha fushat e jetës, pra dhe vizi populli jonë dhe ja sot jemi kuadra të gjitha fushave dhe i temi potës në barë se ne jemi të zotit që sot pra të uheqin nga një tonë të marim për sipër pra të gjitha të dyra që dalim nga gjitha konventa ndërkombëtare sepse kemi punuar në të dit sepse kemi kuadro dhe këto kuadro duhet japin maksimumin e tyre për një mirëqenje të përgjithshme të të gjithve. Lazën të ndëruar, krenohemi me historinë islame dhe shpesh edhe imami juaj, edhe imam gjamiat të tjera kanë folë për kohën e Resulullahit, për kohën e sahabëve, kanë marë shembuj të shumë dhe të shumë. Për ja, alhamdulillah, për Zotit që neve sot na erdhe dita që ne të marim shembuj edhe tek populli jonë, na erdhe dita që vërtet të gjemë burra, të gjemë pra besimtarë të cilët ditën, deshen dhe kishin nga një shmërim pra që të flijohen për një të ardhme më të mirë në vendin tonë. Është shumë e udhës që vërtet këta t'i përmendim dhe të dim të rikujtoj se ata vërtet nuk janë të vdekur. Sa Allahu Xhelaluhu nuk shpar në të Kur'anit për nërë. Uala të kullu li me ju të rëfi se bini dhe hemë Allah, pela hja unim dhe rëbëhim, ju rëzakun në farihin e bimama të humullahu me fatim. Dhe kur më sëni për ata të cilët kanë vdekur ju dhe në Allah, ata që kanë ra shahit se ata janë të vdekur, jo astihen më se thoni ate, sepse ata janë të gjallë, mirë pokën, dhe janë të furnizuar me begatita Allahu Xhelaluhu, pra janë të gjallë mesin tonë. Andaj ne jeri kujtoj me të drejtë, sepse Allah puna thot, ata nuk janë të vdekur, ata janë të gjallë, puna, sakrifica, dashuria që kam patu ndaj fesë Allah, ndaj këti dhani ka bërë që ata me të vërtet të mos vdesin. Me krenarim më të madhe për i përmendim pra edhe familjen Jasharaj, edhe familjen Bajaziti, edhe Haradina, edhe Haji Zeki, edhe për Prizreni, edhe, o gjëllarë të shumë që kemi patur, por edhe familje ku ka patur iman të dhejë, e Allah ku që të shenë për në thëtë në Kur'anin famnar. Minel mu'minin e rigjerë, nga besimtarët, nga ata të cilët jadhan të besen, Allah ku që të shenë ka burra, do me dhanë, prej besimtarëve ka burra, sa dhe kuma ahadullahu alihim, që vërdet vërdetuan besimin e dhenë Allah që dhe shërë. Lazën të ndëruar, unë po ju theme dhe sot këtu e të vashën në Prishtinë, një javë, fati ka deshtë ashtu që unë personalisht ishën familjen Jasharaj 4-5 ditë para se të ndodhë dhe e që ndodhë. Pacën Shaban, Hamzan, Ademin, të qitë ishin në përë. Dhe biseduam të tjerë dhe ja që farë përtanë, kur ju thonim se kishë pasë dhe mësafirë të tjerë, pse nuk largoheni, prit një jakë i keni sërbet këtu, me makinë
njeri nuk i ketë 2-300 metra prej fabrikës punësionit. Qfarë thone? Kemi vendosë që për hatër të Allahut, ne të mbrojmë pragun e shtëpisë. Do të sakrifikohemi që e lytë nevoja. Do të flijohemi ne. Mi po asesit, nuk të dalëshojmë pragun. E këta vura bëjmë pjesë në këtë ajet Kur'anit familjar, ku Allahu Gjellëshanu për në thëpë, se prej besimtarve ka burra. Nuk për thëtë thjeshtë mashkuj, por për thëtë burra në plot kuptimin e fjales, të cilët dashurin, respektin, besen që ja kanë dhanë Allahut, në qëtë moment janë gjendje mu fliju, për Allahu Gjellëshanu janë gjendje mu fliju, pra për dhe u në tyre janë gjendje mu fliju, për një mirëqenje të përgjithshme të vendit. Ndaj, në këtë ajet dhe dojmë pjesë dhe shumë e shumë familje dhe të gjithë të familje të shuhedave e të shumorve të cilët dhanë gjithë shka prej vete, por se fundi e dhanë edhe jetën që vërtet nesër të jemi më të lirë. Femin humë në kata në ahmehu e tisa prej tyre të realizuar premtimin pra duke dhe në qëmarë, duke dhe në jetën. Para mërë i fund që të gjërë, jo për në vëtë Allah që e shanë, jo, thë ka hala kura që presin me jo arraj moment dhe me bërë të njëjtën pun që e kam bërë të edhe për arës të tyre nëse e lip nevoja, nëse e lip nevoja. Pra ka dhe të tjerë që janë gati për të flijuar nëse e lip nevoja, në shenë respekti, dashurie, pese që ja kemi dhanë Allahu që në shanë mu, kur kemi thonë, o Allah, ne të besojmë ty, o Zot, të kemi thonë besën që ti je krijues suprem, o Zot, kemi thonë fjallën besën se Kur'ani është libër urrëfyes, i zbritur ke Muhammed Mustafaja. O Allah, ne jemi ata të cilët, jemi në gjendje të sakrifikojmë edhe pasurin tonë, edhe vetën tonë, edhe familjen tonë kur e lyp nevoja, sepse ti, o imani Zot, se ti ke pregatitur shpërblimin më të madhë, e shpërblimi më i madhë është gjenneti që imani Zot e ka pregatitur për besimtarët, për muslimanët, për ata të cilët kanë frikë Allahun, respektojnë Allahun. Ndaj të ndërruar vëllezër, shikoni një rast në kohën e Ebi Bekrit, pra në kohën e Omeri, për është fjallë Ebi Bekrit, këtë ditë shkojnë mund e tjetër, se edhi mas Muhammed Mustafa zbi Ebi Bekri, Omeri dhe Thumani Aliu. Pra, vëdes Ebi Bekrit dhe Omeri një ditë i të rëtë disa sahatë vetë, shokë vetë, në një odë, një nejë, edhe për linë dhe ja bë një pytje, thotë, si kur kishi tash mundësi të bëni diçka për te, për shtet, për popull, që të kishi bërë? Njani prej tyre thotë për shemën, për e marim kalane për zarenit këtu, si kur kishte qenë plot me mjell, kisha mi avdafu karave. Tjetëri thotë për shemën, s'kishtë qenë plot ari, kisha mi avdafu atyre që ka nevoj, kisha me po shtetin, kisha kishetë. E kështu edhe disa të tjerë mos me zxatë. Qka thëtë Omeri radiallahu anhu, të krejtë e keni mirë. Por unë kam dëshirë që ti kemi a 7 burra, si kur Ebi Bekri e kisha dhe bërë që qka ma ta 7 burra, ma ta 7 njerës, pra sahabë rësullullahit, ata kanë vlerë në më të madhe edhe se kodre edhe se shumë të tjera. Sepse me burra, sepse me njerës në tilë për dhe formohet edhe shteti, edhe armëria, edhe gjithë shka në këtë jetë. Vlazën ndërruar, ne në vazhdimësi kemi falendëruar ata që në kanë ditë muar. Dhe ju them kemi falendëruar dhe falendërojmë edhe të gjithë ata të cilët kontribuan qoftë në aspektin politik, ushtarak, arsimor, ndihmave ndryshme, krejtë hynë këtu, nësë përshkojnë, pas taj dojnë hoqja i përmeni, dojnë si përmeni, dojnë. Krejtë këtu po hynë në këtë problem.
Un prej juve sot kërkoj këtu, që bazuan qendjen në të cilën është Kosova. Ju kisha lutë të gjithë dhe këtë mesazh timi, ta përcilli kudo që jemi, që në Kosovë të kemi qetësi, që në Kosovë të kemi rehati, që në Kosovë të bashkë punojmë me institucionet tona për rrymën e moja, dhe t'ju ndihmojmë atyre qeverisonë, pra që ata të kryjnë punën më lehtë, të mos ju krijojnë probleme që nuk ka nevojë të krijohen në Kosovë, por t'jemi shembull, ashtu si ishë, e festuam njerë zakonisht mirë ditën e pavarësisë, që na morën lakmi bota, na morën lakmi shtete që kanë pra një përvojë gjatë shtetërore, dhe u bërë gjithaj manifestim pa asë një eksces. Dhe kjo fletë vetë vetëju se ne dim të udheqim, se ne dim të organizohemi. Andaj, unë kërkoj për juve të gjithëve që të përhapni mesaj paqeje, përhapni mesaj afrimi, mesaj bashkëpunimi, bashkëjetese me të gjithë ata të cilët jetojnë në Kosovë. Pavarësisht çfarë gjuhë flet, pavarësisht çfarë besimi ka. Kosova është kjo që është, Kosova nuk ka kthim mbrapa. Kosova ka marrë rrugën e pavarësisë, është pavarësuar, është njoftur nga shumë shtete botënore, do të njihet brenda këtij muaji që vjen, edhe nga shumë shtete të tjera, nuk ka kthim, nuk ka frikë, edhe pse ka tentativat për që regullime brendshme si mërinë Kosovës e në për disa pika kufitare, me që thate, ne duhet të jemi të qerë, duhet të jemi tolerant, duhet pra tër atë që nga ka ndihmuar të tjerë për të bërë, ne duhet të ndihmojnë vetës që të mos e prishim atë mesaj, atë imaj që kemi patur dhe që kemi arritur me mundin tonë. Sepse i bëjmë keq vetes. Nuk po thot askush që ne do heqim një politik që të shtrihet atë shkëndi kush më thot kam disa ta nxjerr shpirtin. Jo, jo, kjo nuk është. Ne dim se kur duhet lëvizim, por po them që të gjithë ne në Kosovë duhet vërtet të punojmë dhe ta ndërtojmë shtetin. E kemi bërë shtetin, ta ndërtojmë shtetin. Lazën të ndërëve. Shikoni, ka, nuk është do që e barë dhe qeverin do. Po e shini edhe qështjen e kushtetutës, a draftin e kushtetutës, e disat e tjerë. Absolutisht përshja Islame e Kosovës, pjesën ku ka të bëjë, për fenë dhe për fenë, nuk është e kënaqë. Dhe këtë do kemi bërë dhe do t'ja bëjmë edhe më tepër me dije qeverisor. Bashkia Islame e Kosovës nuk është një bashkie cila është dhe nuk është arkat i asë një partije, më në mendo. Edhe arkat i asë nuk është arkat i vetë vetës. Dhe prej këtu prej kësaj gjamije, unë thras edhe qeverin tonë, që nga ketë në hatër këte, se nëse deri sot, kemi eshtë, nëse deri sot, kemi gëldit, që të këmi leti kemi përbija dhe thera, për njërë situatës, sot duhet të unemi përbalë dhe të shojmë interesin, jo vetëm interesin kompar, por edhe interesin vetar, sepse këmi letë, të popull në Kosovë është mbi 93.4% i takon besimit islam. Këtena nuk mund të mshefim se bota e dim. Dhe nëse një të një deklarohen prej neve që sështë me neve dhe bloke, e ty po të shtina me tjerë, nuk ka problem. Ama shumica absolut është shtu. Andaj ne duhet edhe ju, si gjemat, si intelektual, alhamdulillah për Allah,
kemi qamin për lëtë dhe medjem të rime, në në kratë fushëve të ndryshme. Erë internetin shvëtëzone, aty ku e keni grafë pushtetutën, aty ku pëthuat që nga qëni mendime, qëni klikoni aty shkruani, në ndihmoni neve, në ndihmoni vetës. Ne nuk dëshirojmë asë një herë politikë konfrontuese, me aske, asë me qeverinë i Kosovës, sepse është e jona, ne e kemi zgjerë, edhe ata kam problemet të shumëta, ama ne jo themi të mos mendojnë se mund shkeli letë mbi parimet vetare. Nuk mujnë, edhe nëse dojnë. Unë po ju them se nëse jo, ne do t'i bëjmë ata që të marrin vesh, sepse ne nuk do t'u dalim zgjedhje e rëtë tjetë. Se ne nuk do t'u apëm votën tonë, se do të dështojnë nëse nuk i marrin dhe përfilin pra kërkesat që dalin nga Bashkësia Islame e Kosovës, që është e të gjithë besimtarëve në Kosovë, të cilët thonë La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'd wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan رسول قال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم وبلزر نكا أسن نماز شمون تفالم اتموسى كدوي مدى فاتحة المسن آياتس فاتحة كمي edhe ajeti ku po i thot Allah në Gjeleshanu, pra ihdi në sirata më stëpim. Po e lutim Allah në Gjeleshanu në partimësi që neve të nga drejtoj në rrugën e drejtet vërtet. Po i themi, o Zot, halam atë për nga mishërëm me Islamë. Po i themi, o Zot, halam atë për nga forcë imanin. O Zot, jemi drejtuar nga kibla, ama edhe halama tepër në bënd të vendës në drejtim të gjithës, në drejtim të rrugës drejtët vërdet. Sepse Allahu ju thabitullahu ledhine amenu bil qauli thabiti fil hajatit dunja vel akhera. Allahu i bënd të vendës ata që besojnë Allahu në kitë dunja dhe tjetër. O Zot, ti neve në bënd në drejton në rrugën e drejtët vërdet. Shtu po i thejmë i Allah të Gjeleshanu. E Muhammed Mustafa e që fatë në nërë, hadini që e zohën në nërë, thotë, me në rama amin, ku mund kërën të një bajinu ku mjedi, e i në mjesë të ti, për e kanëri. E i në mjesë të ti, që fatë mjedi, e i në mjesë të ti, për e kanëri, për ndaj në ke mafu në ima. Kush prej ju e shenë një mund të ligë, një mund të keqë, një mund amorale, me dole dhe vetë, për të ty me lërë. Për shemë, të shku shpik, ke pa di shka ku, ti e ke pa dhe po vjenë, dikush edhe dherë në tonë, e ke hjek. A për që ke hjek një punë të gjeqe, pëse se ke nëmë jetëve i më dherë në tonë, më më ra me kërë në tonë, më ra në i më njera ku ta dy në qëpa. Por nëse nuk ka mundësi me dorë, nëse se ka këtë mundësi, nëse se ka këtë ku vetë që të e këshima, në përmjën njallëve, në përmjën ojëra, zbën për e me poqë. Nuk bën, o dëzë, zbën me këshimu. Por nëse edhe kënes kemë mësi, atër me zemë me thamë, ku ku vre që e pas ka qëtë, filonë që farë këmë thigë është. Mirë për që ke e funë, që lasi të zotë, ishtë atë funë në krepë. Se këte e në dëpët. Kjo është pjesë e dëpë dhe imanit, që muslimani duke me qenë i forë, duke me qenë stabil, duke me qenë gjeni me dhanë qdo herë për kërkohet për i ti, maksimumin në raport me Islamin dhe me armën e ju e vetë. Vlazën të ndëruar, pra në fund nuk dëshiroj të sqasë edhe ma, por në jetën tonë dhe të mbetër shëmbulltyre Resulullahit, shëmbulltyre udhërëfyse për këtë jetë dhe për jetën tjetër. Isha dhe Zotë Gjeleshanu në bënasin që nesër po shkojmë në botë tjetër, të jemi bashkë me shpirtrat e gjithë pejgamberve,
të Resulullahi Muhammed Mustafas, të shuhedave, të gjithë atyre që i madhje zëhë, jo ka garantu gjenetit si shpërdim, për shkak të punës që ka bërë që të jetës e të bërë, sepse Allah që të shanë për lejse të një sami një nga masera, se njeri ju asë që në të gjenë në atë botë më tepër, se matë, asë ma pak është tjala, se atë për çka është angazhuar gjatë jetës në bisi për paqen e tokës. E inshallah, angazhi jo, puna jo që kemi bërë këtë dunja, neve në bënë që desër talim për Allah, faqe Allah. Allahu billahi minash shaitan.